O zemra, kam javë që menoj. Lasikari. Po, dhe kjo. Mënyra më e mirë për të realizuar një ëndër është gjumi. Pse mos më duket vetja boss ku i shoh gjithë njerëzit tu marrë me punë të mia. Këtë ka nevojë për puthje për shafime. Veç unë kam nevojë për 1 milion euro. Për e këta gocat, pse ngjan me qenë musaj që i fishkollen kthejnë kokën ta. Mirëmëngjesi, zemra, nuk ka gjë ma të miku, pin kafe dhe shtëpia dhe gjën këta gjela që knojnë. Baboni dentisti hape gojën, thash faleminderit vlla, se këtë shtëpisë time thënë mos e hap gojën. Ano, ne hape gojën, qa do gaun? Dunja i milioner. Nuk thash ha vaj shumë ti. Zuna me njonin se më tha pse lexon mesazhet. Shkruaj vlla Liliane se po të pret te lulishja, thash. O lok, ngrim groftit e vlla. Me vitamina më baj. Pire di shimo. Kjo ishi im kujto se ka kap qiellin me dorë. Po ka kap karin. Ano, Ano. e ma men atë qera ti qera shumë? Po, bolla zora qi, po. Po, Ku ka xhuxhe jam dhe una. Pse më lali e gjush veti prandaj? Jo, më thjesht i kam fiksim. Unë se kuptoj pse ikim kopsht zoologjik me pa kafshët ku këtë kafshët i kam fis. Ta goca thënë se si kur të vdesësh do vdes me ty. Ju s'leni as me vdek një herë. Ora bite me ca njerëz edhe nezi kondicionerin dhe mblohen me badenije. I bëj thirrje keq shoqërisë time boll sollet me emrin TikTok ta shim si një i lek, se për ata kam nevojë. Njerëzit punojnë ose për pasion ose për lek. Unë punoj se kam pasion për lek. Gjezi o zemra, ju uroj një ditë sa më shkërdhea motra të mpillë.